në cilën kohë puna dhe shitblerja e njeriut është haram, puna është halal, ama në këtë kohë bëhet haram. Tregtia është halal, ama në këtë kohë gratë nëse punojnë në atë kohë nuk kanë gjuna. Burrat nëse punojnë në atë kohë çdo punë, çdo fitim, çdo gjë e kanë të ndaluar në vende ku nuk lejohet shitblerja. Çdo gjë e cila e ndihmon haramin është haram. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Falënderimi takon Allahut subhanahu wa taala, atë falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavatet dhe selamet tona ja dërgojmë dashurit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes tij, shokëve të tij dhe gjithë atyre që pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të nderuar, jemi së bashku në një kapitull i cili është i rëndësishëm për besimtarin, të cilin besimtari duhet ta njeh, duhet ta di në jetën e tij, duhet të mundohet të jeton në kufit e fesë së Allahut azza wa jall. Jemi së bashku në hijen e temave të cilat kanë të bëjnë me punën ton, me shitblerjen ton, me tregtin ton, në mënyrë që ne t'i njohim këto gjëra, këto çështje, këto mesele dhe duke i njohur ato të jemi të mbrojtur nga gabimet, nga mëkatet ndaj Allahut azza wa jall. Kemi përmendur disa lloje të shitblerjeve të ndaluara, të cilat në fenë Allahut azza wa jall janë haram për arsye të ndryshme, për shkaqe të ndryshme. Disa shitblerje janë haram për shkak të kamatës e cila gjendet në to. Disa shitblerje janë haram për shkak të mashtrimit që e ban njeriu në to. Disa shitblerje apo disa punë apo disa tregti janë haram në vetveten e tyre, nga sa Allahu azza wa jall ato gjëra i ka bë haram. Dhe sot do të kalojmë në një pjesë tjetër e cila gjithashtu është haram. Ajo punë, ajo tregti, ajo shitblerje është haram. Mirë po, në të nuk ka kamat, në të nuk ka mashtrim. Ato gjëra me të cilat punohet nuk janë haram. Mirë po, ajo punë, ajo shitblerje është haram. Për çfarë arsye? Për shkak të vendit apo për shkak të kohës. Pra puna bëhet. Ajo punë është halal. A ka kamat në të? Nuk ka. A ban ti ndonjë mashtrim? Jo, unë nuk baj asnjë lloj mashtrimi. Ato gjëra me të cilat ti punon, a janë halal? Janë halal. Në fund puna bëhet haram. Për çfarë arsye? Për shkak të kohës. Nën kupton, ka ndonjë kohë në sheriat, në fenë Allahut azza wa jall që ti të ndalohet puna. Puna është halal, ama në këtë kohë bëhet haram. Tregtia është halal, ama në këtë kohë bëhet haram, ndalohet puna, shitblerja, tregtia, gjitha këto gjërat e dunjas në këtë kohë. Në cilën kohë puna dhe shitblerja e njeriut është haram? Në kohën në të cilën afër sa jemi, në kohën e namazit të xumas. Në kohën e namazit të xumas, prej momentit që thret ezani për faljen e xumas, punët, bizneset, tregtit, shitblerjet, fitimet,
gjitha gjërat për besimtarin janë të ndaluara. Deri kur të përfundon namazi i xumas. Pra kjo është një kohë, këtu ndalohet. Pra këtu nuk kemi të bëjmë me ato shkaqet e kaluara. Ti punon një punë e cila është halal. Gjatë gjithë javës ti punon, krejt është në rregull. E hanë, e martë, krejt në rregull. Kur të vije dita e xumë, e njëjta punë e cila është halal. A ka kamat? Nuk ka kamat. A ka hile mashtrime? Nuk ka hile. A janë ato gjëra me të cilat ti punon? A janë halal? Janë halal. Erdhi koha e xumas, gjitha bëhet haram. Për çfarë arsye? Për arsye se Allahu Azza wa Jall tha në Kur'an: Ja eyyuhalladhina amanu, o ju të cilët keni besuar, o ju musliman. Ky ajet, kjo thirrje na përfshin të gjithëve. O ju musliman, idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah. Kur të thirret, kur të bëhet thirrja për ezani, për faljen e namazit të xumas, nxitoni, ecni, vazhdoni për ta falur namazin e xumas. Wa dharul bay', dhe lejeni tregtin. Kjo është ndalesa. Këtu për besimtarin është një kufi, është një vi e kuqe. Këtu për besimtarin ka haram. Wa dharul bay', në këtë moment leje tregtin, leje punën, ama unë jam në punë. Gjithë janë në punë. Secili mundohet, secili angazhohet, secili punon, secili. Ama në këtë moment, në këtë kohë, wa dharul bay', në këtë moment, në këtë kohë, Allahu të urdhëron leje punën. Leje punën, si ki gjërat në dorë duke punuar, në këtë moment, lej gjitha. Je duke punuar në shitore, në dyqan, në vendin, mbyllë derën. Je dikun, a erdhë momenti i thirrjes së ezanit të xumas, për ati momenti, wa dharul bay', dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Kjo është më mirë për ju. Kjo është më mirë për ju nëse ju e dini. Në momentin e xumas puna është haram. Shitblerja është haram. Tregtia është haram. Çdo gjë që ka të bëjë me dunjan është haram. Dikush thotë unë nuk punoj, ama se disa njerëz e llogarisin arsye se është në punë. Nuk ka arsye. Nuk ka arsye. Ai i cili e le xhuman për shkak të punës, nuk ka arsye para Allahut Azza wa Jall. Çka duhet të bën? Duhet të bën zgjidhje. Duhet të bën zgjidhje. Prej momentit që hyn në punë, a e ke pa njerëzit kur hyn në punë i duhen disa gjëra. Cilat gjëra i duhen? Sa është rroga? Sa është orari? Sa orë duhet me punu? Cilat punë duhet me i bo? Se cili, kur do me hi në punë, i ka disa kushte. Muslimani e ka një kusht edhe ma të rëndësishëm. Sa është rroga? Kjo është me rëndësi. Sa orë duhet me punu? Krejt janë me rëndësi. Namazin. A më ndalohet namazin në punë? Po. U kry. A nuk lejohet në atë punë me falë namazin? U kry. Nuk ka hajr nga ajo punë. Megjithse çdo kush i cili ka qenë i vendosur për ta falë namazin edhe në punë, Allahu ja ka lehtësuar. Dhe ne nuk e kemi një rast, as 100 raste. Rastet janë të shumta të atyre të cilët punojnë edhe falen. Edhe është në punë, edhe xhumana e falë. Po si? Pa i ka bo zgjidhje. Ai që do në zgjidhje, Allahu ja lehtëson. Ai që nuk do zgjidhje, ai i cili do lehtësime, ai nuk e ka për xhumë, ai e ka veç me dal, me ik prej pune. Ati Allah nuk ja mundson. Ama ai i cili është i vendosur, don me arrit xhumën, se cilit Allahu ja lehtëson. Dhe elhamdulillah na kemi musliman dhe musliman të shumt në numër të madh, të cilët punojnë dhe në fund kanë zgjidhje e falin namazin e xumës. Allahu Azza wa Jall në këtë kohë ja ka ndaluar të gjitha. Wa dharul bay', leje punën, leje gjërat e dunjas, vazhdo fale namazin e xumës. Kjo është një herë në javë, kjo kohë.
kjo kohë në të cilën besimtarit nuk i lejohet puna. Pra besimtari në këtë kohë e ka të ndaluar punën e dunjas. Duhet të jetë prezent në namazin e xumas. Atëherë shtrohet pyetja, një gjë e tillë a i përfshin gratë? Ka gratë të cilat punojnë. Atëherë, gratë e kanë farz namazin e xumas? Jo. Gratë nëse punojnë në atë kohë, nuk kanë gjuna, nuk kanë haram. Ama burrat nëse punojnë në atë kohë çdo punë, çdo fitim, çdo gjë e kanë të ndaluar. Në këtë kohë besimtari duhet të jetë në xhami. Në këtë kohë besimtari duhet të jetë në namaz. Në momentin që thret ezani, prej atij momenti deri në selamin e namazit të xumas, gjitha punët janë haram. Përfundon namazi i xumas, vazhdo. Pas namazit të xumas është çdo gjë e lirë, vazhdo puna, ki punë, ki gjitha të mira që mundesh mi arrit. Pas namazit të xumas është krejt në rregull. Allahu jep bereqet. Mirë, po në këtë kohë të caktuar puna është haram. Pra disa gjëra mund të jenë haram për shkak të kamatës, disa mund të jenë për shkak të mashtrimit, disa mund të jenë nuk ka kamat, nuk ka mashtrim, nuk ka asgjë, është haram. Për çfarë arsye? Në kohë të ndaluar. Dhe gjithashtu mund të jetë puna e ndaluar për shkak të vendit. Për shkak të vendit, në vende ku nuk lejohet tregtia, në vende ku nuk lejohet shitblerja, në vende që nuk ka të bëj me çështjet e dunjas, ka të bëj me shpërblimin e ahiretit. Dhe kjo dhe një gjë e tillë mund t'i përfshi sot sidomos një pjesë të madhe të rinjve të cilët punojnë online. Ai e ka tregtin, ai e ka shitblerjen, ai e ka punën në telefon. Dhe ajo është në vend në të cilin i ndalohet tregtia. Cili është ai vend? Ai vend është xhamia, shtëpia e Allahut Azza wa Jall. A je në xhami? Po. A je në shtëpitë e Allahut? Po. Xhamia është për ibadet. Shtëpitë e Allahut janë për në ahiret. Shtëpia e Allahut shfrytëzohet për të arritur shpërblimin, kënaqësinë e Allahut Azza wa Jall dhe jo dunjan. Dhe dikush në raste të caktuara haron, punën e ka në telefon, dhe ndoshta është tash në xhuma, po edhe jashtë xumas, në çdo kohë në xhami, për shkak të vendit, në këtë vend tregtia është haram. A je në xhami? Po, në xhami s'ka tregti. Po nuk është patjetër ti me pas tezgën në xhami, nuk është patjetër ti këtu me bë pazar, ti nuk e ban pazar, ama pazarin e ki këtu. Ja ku e ki pazarin? Dhe ti në telefon edhe dëgjon hoxhën ligjërat edhe këtu i thu kjo është 10 euro, kjo është 20 euro. Ani, unë e porosis këte, unë e porosis ate. U kry, në rregull. Ti e bën e tregtin edhe e la e telefonin. Që kjo tregti që ti duke e bën në xhami është haram. Në xhami nuk ka tregti. Në xhami nuk ka shitblerje. Këtu nuk vjen besimtari për gjërat e tilla. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ndaloi të kërkojmë ndonjë gjë të humbur në xhami. Dhe të punojmë, të shesim edhe të blejmë në xhami. Ai i cili ka humbur ndonjë gjë dhe hoxha, thuju be xhamatit se më ka humbur në xhami, jo, xhamia nuk është për atë punë. Dhe shitblerje, tregti në xhami nuk është për atë punë. Disa njerëz në raste të caktuara me apo pa vedije bëjnë gabim të këtij lloji të tregtisë, reklamimin e umres. Në umre, elhamdulillah, është ibadet. Mirë po, ajo firma, ai biznesi, ai cili punon me një organizim të tillë dhe atë vendos në xhami. Kush don me shku në umre, 1200 euro, 1500 euro, krejt është në rregull, ama jo në xhami. Se reklamimi i një pune që ka të bëjë me shitblerje nuk është për në xhami. Në xhami nuk bëhet një gjë e tillë. Xhamia është vendi ku bëhet ibadeti dhe mund të bëhet ndonjë gjë e cila është e dobishme, mirë po që nuk ka përfitime.
që nuk ka interese të dunjas. Andaj besimtari këtu duhet të ketë kujdes, sidomos të rinjt në përmjet telefonit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, nëse shihni dikand i cili shet në xhami apo kërkon ndonjë gjë që i ka humbur në xhami, thuaj Allahu mos të dhaj bereqet në te. A do me fitu ti në xhami do me fitu dunja, Allahu mos dhaj bereqet. Në xhami do me gjithë një gjë që e ke humbur, mos e gjetsh atë fare. Xhamia nuk është për një gjë të tillë. Pra në disa raste mund të jetë shitblerja, tregtia haram për çfarë? Për shkak të vendit. Në vend të gabuar. Ajo shitblerje jashtë xhamie është halal. Brenda në xhami bëhet haram. Për çfarë arsye? Për shkak të vendit. Ai i cili hyn në xhami me tjetër qëllim. Del prej xhamie. Pasi të del prej xhamie, atëherë vazhdojnë punët e dunjas. Në xhami ka tregti të ahiretit. Jashtë xhamis, atëherë mund të vazhdon tregtia e dunjas. Tregtia e ahiretit është në xhami. Bëhet tregti, njeriu mundohet të fiton, ama jo të fiton dunja, jo të fiton euro, jo të fiton denar, të fiton shpërblimin Allahut Azza wa Jall. Andaj, shitblerja mund të jetë haram për shkak të kohës, në kohë të ndaluar, mund të jetë haram për shkak të vendit, në vend të ndaluar, dhe mund të jetë haram, dhe kjo është e fundit, në raste që e ndihmon haramin. Në esencë nuk është haram, ama në përmjet saj ndihmohet një haram. Në esencë nuk është haram, ama ndihmohet një haram. Çdo gjë e cila e ndihmon haramin është haram. Çdo gjë e cila e ndihmon haramin është haram. Shitja e rushit është halal. Shitja e rushit për ta shndruar atë në vin, në alkool, është haram. Po ku me dit une? Ti nuk e ki obligim me dit. Feja nuk ta obligon ti atë që e shet me dit çka do të bëhet me te. Mirë po, nëse e di, e ki haram. Dikush punon, ka vreshtat e veta, ka rush, ka krejt në rregull. Shitja e rushit është halal. Rushi është bereqet i mirë prej Allahut Azza wa Jall, është halal. Nëse vjen dikush dhe kërkon për ta shndruar në alkool, shitja e rushit bëhet haram. Për çfarë arsye? Nga se do të shfrytëzohet në haram. Dikush shet enët në dyqanin e tij, në tregtinë e tij shet enë, dhe ki thika dhe ki gjëra tjera. Blerja, shitja e thikave është halal. Ama vjen dikush me hidhrimin më të madh, me nervozën më të madhe që ta merr një thik, nga se është kacafyt, është përlesh me filanin, në atë moment ti zguxon me ashit, bëhet haram. Për çfarë arsye? Nga se ja lehtëson apo e ndihmon në haram. Dhënia e lokalit me qira është halal, ama nëse ta kërkon për kazino, për ti, une nuk e kam atë përgjithësi, une e jap me qira, çka ban ai është problemi i ti. Ja, problemi i ti, po, ama është edhe problemi i ti. Për çfarë arsye? Ti e ndihmon haramin, ti e jep lokalin me qira, aty ku punot halal, vjen dikush don me hap një gjë e cila ka të bëj me haramin. Don dikush me çel kazino, don dikush me hap bastore, don dikush me bë dyqan të alkoolit, don dikush. Jo, në këtë rast qiraja jote, ani se ti nuk punon direkt, qiraja jote është haram. Për çfarë arsye? Tha Allahu Azza wa Jall, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Ndihmohuni në punë të mira, në devotshmëri, mos u ndihmoni në gjunahe, në armiqsi, në çdo rast. Kjo është rregull. Në çdo rast, në tregti, në punë, në shitblerje, çdo gjë që ndoshta nuk është haram, e ndihmon haramin, bëhet haram.
Andaj këto janë gjëra të ndaluara, besimtari duhet të ketë kujdes në jetën e tij. Pra këtu kemi 4 arsye apo 4 shkaqe ku tregtia e besimtarit bëhet haram. Tregtia e besimtarit bëhet haram nëse në te ka kamat, nëse në te ka mashtrim, nëse gjërat janë të ndaluara në vetvete dhe nëse bëhet në kohë apo në vend të ndaluar. Këto janë disa gjëra që ne si musliman duhet t'i njohim, duhet t'i dim, duhet të kujdesemi, t'i ruajmë kufit Allahut Azza wa Jall, mos të fitojmë aty ku Allahu është i hidhruar. Elusim Allahun Azza wa Jall, Allahu të na ban prej atyre që jetojmë me halal, punojmë me halal, fitojmë me djersën tonë me halal, e Allahu Azza wa Jall të na jep bereqet në gjithë atë që ne mundohemi dhe angazhohemi. Elusim Allahun Azza wa Jall, Allahu të na ban prej atyre që nga fjalët që i dëgjojmë marrim mësim edhe i praktikojmë. Amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.